Dhe ko edhe bota digitale do të jetë një hapësirë ku ne do të krijojmë një jehon, po themi, të këtij rrjeti. Dhe në diskutimin për ngritjen e një memoriali, e një shenje në mjediset publike, në shkollet në Tiranë, në përbashkëtesën fetare, ne besojmë që duhet dhe do të gjejmë pa tjetër mënyrën se si të rilevojmë atë që u tha dhe këtu, që ka qenë një nga momentet më epike të betejës Gjeshfishtës, mbrojtja e fuqishme që i ka bërë komunitetit musliman dhe i des se Shqipëria nuk është as muslimane, as e krishterë, por është muslimane dhe e krishterë, është një vënd që ke ka këtë thesar për cilin Fishta ka kontribuar në mënyrë tjerë zakonshme. Dhe pa tjetër që gjitha këto nuk do ishin mjaftushme nëse vetë fshati Fisht nuk do të nështroj një procesi, rjetëzimi, hapas hapi, restaurimi, në mënyrë që, si që thash, e një zonat të fuqizoj, fuqinë e saj të rejse që ka filluar të ketë falë Altinit dhe falë të tjerëve që janë shumë aktiv këtu dhe që po japin zonës emër sot, duke krijuar kushtet që kur zona, kur njerëzit vinë në të zonë të kuptojnë që emri në fakt është shumë më i madh, shumë më i kahershëm dhe është i lidhur me edhe këtë figurë kaq të madhe të kombit shqiptar. Lazush Paradeci thoshte për Fishtën që është shkëmbi i tokës dhe shkëmbi i shpirtit shqiptar. Dhe kjo mjafton për të ndaluar këtu dhe për të ndaluar dhe fjalën time, duke u larguar sot nga kjo gjurmë fishtiane me dëshirën për të rikthyer përsëri në tjera aktivitete që do të kremtojnë itinerarin e Fishtës dhe me dëshirën e jashtëzakonshme për t'i dhënë gjithë njerëzve të kësaj zone që kanë, si thash, qysh në fillim diçka të veçantë dhe jetojnë në një univers të veçantë, instrumenta të tjerë që të ndërtojnë jetën e tyre këtu me një perspektiv të lidur shumë fort me historin, të lidur shumë fort me natyren, të lidur shumë fort me traditën, dhe të lidur shumë fort me krenarin për çka kjo zonë ka dhe për çka kjo zonë është, çka ka nga Zoti dhe çka është prej njerëzve. Shumë respekte dhe shumë faleminderit të gjithëve në mënyrën më të posaçme. Në mënyrën më të posaçme, zotnisë që me fjalën hyrëse më vurin pozitë vështirë, gjë që nuk ndodhë shpesh kërë një puna për fjallë.